Balluku, Balluku a kryezonjë. Është zonjë. Kryezonjë. Pas Ballukut Nuk ka, nuk ka vjedhë gjë, se me pa, nuk, nuk, nuk vidhen gjithë ato rrugë se në ti. I ka bon rrugët, I ka pik. po, i kemi. I, jo, në rruga është çdo gjë e prekshme. Pik. Vetëm ke rrugët mos ta prekin, se rrugët i kemi më të Ne, mira në botë. ne nuk i kena më të mira në botë, janë rrugë që nuk ishin. Nuk ishin, po. që Nuk s'ishin, ishin, nuk po. ishin. A rrugët i ka bon, i ka bo ai punëtori, si ka bon Po, ministër. Ato që kanë bërë. Ha. Po. Po, a është vjedhë aty se thon për Nuk korrupsion, nuk tendera, gjëra? Vjedh aty, vjedh aty, vetëm fjala vjedhë. Vetëm vjedh, po. Nuk Ka ka që duhet jemi ka të gjithë. 35 vjet që vetëm vjedhet. Ah, bravo. Tani vjedh apo s'vjedh, si thon? Vjedhet pra tash. Vjedhet, e? Pse? Balluku jo. Pse nuk ka ligji 7501 vjedhje? Po, edhe ajo është. Ha? Edhe ajo është. Tokën teme e kanë halabakt. Po. Unë se kam. Ligji 7501 është ligj, është vjedhje. E pastër. E pastër. E ligjërume nga dy krahët.